Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Erdhi vera i qodimri. Ja sa do të jenë temperaturat gjatë kësaj jave. Në një parashikim për mbledhës për javën që presim para, ajo që vlen për të theksuar është që moti është i qëndrueshëm, edhe pse nuk do të mungojnë frontsirat kalimtare. Në këtë mënyrë, për ditën e nesërme, moti parashikot me kthjelime si edhe alternime vransirash her pas heret dhe të dendura. Në veri përëndim dhe juk përëndim në momentin e zhvillimit të vransirave do të kete reshe shiu të her pas hershme me intensitet të ullët si dhe shtrëngata lokale. Për ditën e martë parashikot gjithashtu një përmjërsimi leti kurseve meteorologike. Moti parashikot me alternime kthjelimesh e vransirash dhe në orët e para të mëngjesit në zonën veri për indimit, reshe shiu të herë pasershme me intensitet të ullët dhe shtërngata lokale. Për ditët e mbeturat e javës, moti parashikot me këthjelime e alternime vranësirash, hera herës deri të dendura, por vranësirat do të jenë më të pakta dhe mot kërësisht i këthjelët për ditën e jente dhe atot të premte. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.